treguesit makroekonomik dhe produkti përgjithshëm. Për të matur gjendjen e ekonomisë, ekonomistët përdorin treguesit makroekonomik, punësimi, inflacioni, rritja ekonomike, stabiliteti financave publike. Në kushtet kur qeveritë synojnë një zhvillim ekonomik e social, harmonik dhe të qëndrueshëm, studimi këtyre treguesve duhet të parë gjatë fazave të ndryshme të cikleve ekonomike. Punëzënia e plot dhe stabiliteti i çmimeve janë dy objektiva kryesorë të qeverive për arritjen e tyre në periudhën afatshkurtër, duhet të harmonizohen politikat monetare dhe politikat fiskale. Ndërsa, në periudhën afatgjatë, arrihet nëpërmjet reformave strukturore ku janë thelësore, funksionimi i shtetit ligjor, e drejta e pronës, pavarësia e gjyqësorit, lufta kundër korrupsionit, cilësia e arsimimit dhe shëndetit publik, dhe një administratë sa më profesionale. Elementi kryesor është produkti brendshëm bruto, i cili shërben për të vlerësuar vlerën e ekonomisë në terma nominal dhe real. Analiza sipas sektorëve që përbëjnë produktin e brendshëm bruto ndihmon për të bërë të mundur krahasimin midis vendeve të ndryshme dhe njohjen e situatës reale dhe përmirësimin e politikave publike. Papunësia, objekti më i rëndësishëm i treguesve makroekonomik, është punëzënia e plotë. Kjo pasi nëpërmjet tij synohet të rriten të ardhurat e disponueshme të individëve dhe familjarëve, të përballohen më mirë plagës sociale, si varfëria dhe thellimi i pabarazisë, dhe të reduktohen kostot e tyre në buxhetet individuale, familjare dhe të buxhetit të shtetit. Ekonomia globale përballen me tre sfida sociale, të cilat në vendet e varfra dhe në zhvillim janë papunësia dhe varfëria e lartë, ndërsa në vendet e zhvilluara thellimi i pabarazisë. Kostot e këtyre plagëve sociale janë një barë e rëndë, sidomos për buxhetet e vendeve të varfra dhe atyre në zhvillim, ndërsa në vendet e zhvilluara janë shqetësuese kostot buxhetore në rritje nga plagë e popullsisë. Analiza e zhvillimeve të tregjeve të punës, rritja e fleksibilitetit të punë kërkuesve, reduktimi kostove dhe barriera për punë kërkuesit drejt një punëzënie të plot është strategjia më e mirë e përballjes me plagët sociale. Inflacioni përgjithsisht përkufizohet si rritje vazhdueshme të nivelit të çmimeve, të mirave dhe shërbimeve. Arritja dhe mbajtja e nivelit të caktuar të inflacionit është objektivi kryesor i bankave qendrore. Financat publike. Një ekonomi është një gjendje të mirë ekonomike kur ka më pak të papunë, kur ka një nivel të ulët të inflacioni, kur ka ritme të larta të qëndrueshme dhe të drejta të rritjes ekonomike, dhe ku ka financa publike të shëndetshme, pra nivele të deficitit dhe borxhit publik që financojnë me kostë të ulët të ekonomi. Teorikisht, nuk ka një nivel deficiti dhe borxhit të rekomandueshëm për të gjitha vendet, kjo edhe për faktin se vendet të ndryshme kanë histori të ndryshme të zhvillime ekonomike, nivele të ndryshme të produktiviteti, të mbledhjes të së ardhura buxhetore dhe të ardhura nga eksportet, si dhe të borxheve të trashëguara. Politikat ekonomike duhet të kenë në thelbin e tyre së pari reduktimin e çdo vështirësie, kostoje financiare apo kostoje burokratike që pengojnë veprimtarinë ekonomike. Një nga funksionet e qeverisë është të garantojë parakushtet për të bërë biznes, pasi kjo lehtëson rritjen e konsumimit dhe investimeve në ekonomi. Treguesit makroekonomik dhe disa indekse ndërkombëtare të lirisë ekonomike, të perceptimit, të korrupsionit, të aftësisë për konkurrencën globale, të aftësisë për të bërë biznes, certifikojnë realitetin ekonomik, japin sinjale të qarta për probleme konkrete, duke ndihmuar për përmirësimin e politikave monetare, politika fiskale dhe reformave strukturore.